Rama shtyu gazetaren, gjesti shëmtuar dhe intimidues, KSHM shpërthen ashpër. Një gjesti shëmtuar dhe intimidues kështu e konsideron këshilli shqiptar I medias veprimin e sotëm të kryeministrit Edi Rama, I cili preku në faqe dhe shtyu gazetaren Ambrozia Meta, pas pyetjes së kësaj të fundit. Në një reagim në rrjetet sociale KSHM dënon veprimin e kreut të qeverisë, teksa si pasaj ky I fundit, duhet të kuptoj që nëse pyetjet e gazetarëve janë etike apo jo, nuk janë në tagrin e tij për ta përcaktuar. Kryeministri Shqiptar duhet të kuptoj që nuk ka pyetje të gabuara apo pyetje jo etike, të gabuara ose jo etike janë fyerit që ai bën ndaj gazetarëve me termat pa dije dhe ignorancë. Këto përgjigje përbëjnë një agresion verbal që krijon një kulturë friksimi ndaj gazetarëve për të bërë pyetje, thuhet më tej në reagimin e KSHM-s. Këshilli Shqiptar I Medias shprehet se refuzimi publik I kryeministrit për të kërkuar falje është një argument më shumë pse liria e shtypit në Shqipëri është në nivelet që paraqitet në të gjitha raportet ndërkombëtare. Këshilli Shqiptar I Medias dënon me fortë sjelljen e kryeministrit Rama në konferencën e sotme për shtyp ku kryeministri pasi u shmang pyetjeve të gazetares Ambrozia Meta bëri një gjest të shëmtuar dhe intimidues, duke tentuar ta prek në fytyrë gazetaren. Refuzimi publik I kryeministrit për të kërkuar falje pas këtij agresioni ndaj gazetares Meta publikuar në platformën X është një argument më shumë pse liria e shtypit në Shqipëri është në nivelet që paraqitet në të gjitha raportet ndërkombëtare. KSHM vëren me shqetësim që për sa kuqasja e zyrtarëve publik ndaj pyetjeve të gazetarëve është në standardin e mbartur nga kryeministri shqiptar, kushtet për liri të medias dhe për gazetari të lirë sa vin e minimizohen.